Të nderuar qytetarë, seanca e fundit parlamentare faktoi sërish vullnetin e sektit Rilindas për t'i hequr të drejtën e fjalës opozitës, për të bërë transparencë për punën e komisionit mbi reformën territoriale, e cila është tashmë dhe manovra e fundit e Edi Ramës për të tentuar vjedhjen e zgjedhjeve lokale vitin e ardhshëm. Sigurisht, Partia Demokratike mbetet e angazhuar për të bërë jo vetëm transparencë, por edhe të bashkëpunojë me të gjithë aktorët dhe partnerët ndërkombëtar që kjo gjë të mos ndodhë. Edi Rama, siç ia tha dhe eurodeputeti Tomas Zdechovski, e ka të qartë se e pret burgu nëse prek edhe një herë të vetme zgjedhjet në Shqipëri. Por mbyllja e seancës parlamentare 2 ditë më parë kishte edhe një tjetër qëllim më madhor, të ndalonte opozitën të bënte transparencë për institucionet e ashtu quajtura të drejtësisë së re, që në fakt nuk janë gjë tjetër veçse një zgjatim i kabinetit Rama. E sot duhet ndalem pikërisht te kjo e fundit. Të nderuar qytetarë, prej vitit 2019 me taksat dhe parat tuaja për institucionet e drejtësisë ku përfshihen prokurorit, gjykatat, ILD-ja, KLP-ja, KPK-ja, KLG-ja, KPA-ja, SPAK-u e tjerë, ju keni paguar afro $500 milion. Po, e dëgjuat mjaft mirë, $500 milion. Por pyetja është fare thjesht, a kemi sot një drejtësi të pavarur? Shqiptarët e zakonshëm sot presin të paktën 15 vite për një vendim. Frustrimi arrin deri aty sa të kemi viktima në sallat e gjyqeve dhe të vriten me armë zjarri në sallë brenda gjyqtarët. Korrupsioni veçoritet nga vit në vit. Shqipëria grabitet ditën për diell dhe institucioni që u ngrit me aq bujë dhe mbështetje thjesht vijon të bëjë se hir. Të nderuar qytetar, unë nuk hy as pak tek ata politikan që anatemojnë drejtësinë, përkundrazi, dhe këtë doja u faktoj edhe në vim. Kam ndihmuar duke depozituar kallëzime dhe çdo provë të mundshme që ata të bënin detyrën e tyre. E sot, pas gati 7 vite operimit të SPAK-ut, ne të gjithë, si shoqëri, kemi mundësinë të bëjmë një analizë të thjeshtë dhe një bilanc pune. Po e filloj me dosjen simbol të korrupsionit, me dosjen e incineratorëve. Hetimi nisi në vitin 2020. Incineratorët e Fierit dhe të Elbasanit u mbyllën pa i kthyer buxhetit të shtetit as edhe 100 darkë. Në vend të investimeve mbetën vetëm 2 karakatina të ndryshkura për të cilat shqiptarët vazhdojnë ende të paguajnë, ndërsa mbi 20 milion euro janë vjedhur. Por skandali dhe qershia mbitorët e vjedhjes së Edi Ramës kulmoi tek incineratori i Tiranës. Në korrik të këtij viti, SPAK-u njoftoi përfundimin e hetimeve pas plot 6 vite hetimi. Ky është njoftimi zyrtar i SPAK i datës 2 korrik 2026 për përfundimin e hetimeve dhe dërgimin për gjykim të kësaj dosje. Vetë SPAK-u në këtë deklaratë fakton se deri në sekuestrimin e kompanisë në vitin 2023, nga kontrata janë përfituar të paktën 110 milion euro, ndërsa investimet reale kanë qenë vetëm 21 milion euro. Pra mungojnë në bilanc 89 milion euro të vjedhura. Ku janë paratë e sekuestruara dhe sa janë ato? Është përgjigja që do të kishte çdo qytetar dhe pyetja që do të kishte çdo njeri që na ndjek. Bilanci është 0. 0 paratë sekuestruara, 0 euro të konfiskuara. Ndërsa hetimi i SPAK-ut vijonte për 6 vite me radhë, paratë zhdukeshin në nënhundën, sytë dhe veshët e prokurorëve. Pyetja është e thjeshtë, sërish, a është ky rezultat apo është thjesht një proces verbal i një grabitje në nënhetim? Dhe ndërkohë që kjo shkresë tjetër që do ju tregoj tani me firmën e kryeministrit Edi Rama mban firmën e famshme për bonusin 8% dhe në kësaj kompanie fantazëm, SPAK-u e ka prej vitesh tashmë në zyrë dhe para tavolinës dhe nuk e hetoi kurrë. Kjo është shkresa ose më saktë vendimi i qeverisë numër 855 datë 7 dhjetor i vitit 2016 me firmën e vet kryeministrit Shqipërisë Edi Rama. Përgjegjësia edhe për këtë firmë të Edi Ramës
u ndal tek Alqi dhe Lefteri, ndërsa firma politike dhe urdhruesi politik nuk u hetua kurrë dhe mbeti i paprekshëm. Ndërkohë, ju tregoj një kontratë tjetër, nderuar qytetar, kontratën e datës 20 korrik 2021 me një kompani ndërtimi Llanaj SHPK. Nuk bëhet fjalë për një apartament vetëm apo për ndonjë vlerë të vogël në këtë kontratë, por bëhet fjalë për plot 500 metër katror ndërtim, rreth 1 milion euro vlerë tregu, e cila nuk u sekuestrua kurrë nga SPAK. Edhe ky dokument që e kanë tashmë prej të paktën 2 vitesh në tryezë. Do t'ju tregoj një kompani tjetër dhe një kontratë tjetër të firmosur mes Klodian Zotos, i cili i jep 280.000 euro hua kompanisë WSI e firmosur në vitin 2021 në 12 mars. Kjo kompani, që ka marrë 280.000 euro hua, në fakt qarkullon miliarda lekë dhe lidhet me interesat e tregut të lërave të fatit përmes kompanisë së famshme Adria Entertainment. Edhe sot, në fakt, kjo shumë figuron në bilancet e kompanisë. Pyetjet janë thjeshta, përse nuk u sekuestrua kjo shumë dhe përse nuk huetua as edhe një herë nga SPAK-u kjo marrëdhënie financiare. Vijojmë tek një mega aferë tjetër, Ekoparku Durrës. Prej 6 vitesh në nënhetim, Partia Demokratike ka kallëzuar dhe ka depozituar materiale të detajuara për këtë aferë, përmes një kallëzimi të plot, por ende vijon të hetohet prej 6 vitesh. E ndërkohë që SPAK vijon hetimin, 19 milion euro u zhdukën përmes kompanisë fiktive në emër të shoferit të Mirel Mërtirit dhe kompanisë Arkon SHPK. Për t'ju kujtuar se sa i qartë është ky mekanizëm, ai që në fakt SPAK e ka pakzuar si korrupsion intelektual, e që ka marrë 6 vite hetim, po ndalem vetëm tek një dokument. Ky dokument është i datës 1 prill i vitit 2019. Kjo është një kontratë mes kompanisë së inceneratorit Tiranë IEBV SHPK dhe studios së arkitekturës Casanova Hernandez. Pagesa është 225.000 euro nga buxheti i shtetit për një projekt për Ekoparkun Durrës. Pyetja në këtë rast është fare elementare. Ku e dinin këta se do të bëhej ky projekt kur qeveria ende nuk kishte shpallur asgjë? Vallti fallxor, tenderi është hapur 5 muaj pas, në tetor të vitit 2019. Më pas një muaj më vonë bie tërmeti fatkeq dhe famkeq i nëntorit të vitit 2019. Edi Rama shpalli gjendjen e fatkeqësisë natyrore, jo sepse i dhimbseshin shqiptarët, një pjesë e cilëve sot ata që kanë qenë të prekur nga tërmeti ende vijojnë të flenë në çadra, por sepse sapo që e krijuar mundësia e artë për vjedhjen e radhës. Me shkresën numër 21.920, datë 2 dhjetor 2019, Ministrja e atëhershme e Financave, Anila Denaj, anullon tenderin vetëm pak ditë para se të shpallej fituesi, me pretekstin se fondet do të përdoreshin për tërmetin. Dhe vetëm 2 javë më vonë, më datë 16 dhjetor të vitit 2019, me këtë vendim tjetër, sërish të firmosur vetë me firmën e Edi Ramës, Komiteti Ndërministror i Emergjencave Civile vendosi që projekti do të bëhet por këtë herë me procedurë të përshpejtuar pa tender, pikërisht duke përdorur emergjencën si një justifikim. Pra, emergjenca që në fakt do duhet të shpëtonte qytetarët, u përdor për të përshpejtuar procedurat për të vjedhur Edi Rama. Vetëm këto fakte do të mjaftonin që Edi Rama dhe organizata e tij kriminale të ishin pasekurave duke u përballur sot me drejtësinë. Por, vijojmë të një aferë tjetër, sterilizim. 5 vite hetim, bilanci, rreth 100 milion euro dëm ekonomik, disa prestanome, 3 vite burg, ndërsa parat sërish të zhdukura. Edhe këtu skenari përsëritet me një përpikmëri thuajse matematikore. Parat zhduken, ndërsa SPAK-u heton. Pyetja është tjetër rasti apo një model tashmë. E njëjta gjë ndodhi me check-upin. Prej 5 vitesh hetohet, 0 rezultat. Komisioni hetimor i drejtuar nga Partia Demokratike faktoi edhe skemën e faturave fiktive, por SPAK-u sërish nuk heton. Provat pra në fakt nuk mungojnë. Çfarë mungon
të nderuar qytetar, është rezultati. Ndërsa shqiptarët vdesin dyert e spitaleve, e ku aty në fakt është kthyer onkologjiku si një simbol i një kampi për qëndrimin në luftë, ne duhet ndalemi për të folur jo vetëm për plagën dhe gryerjen që i ka ndodhur buxhetit shtetit për drejtësinë, por edhe për një plagë tjetër që ka gryer ekonominë e vendit përmes grabitjes së pronave publike dhe tokës bujqësore. Edhe këtu, sërish Partia Demokratike e ka bërë detyrën. Kemi depozituar një kallëzim të plot në SPAK. Edhe këtu faktet janë mbi tavolinë. Edhe këtu hetimet vijojnë pafund, ndërkohë tokat e fermerëve zhduken nga harta dhe shfaqen në projektet e kompanive private. Mund të vazhdojmë me dosje pafund. Tigrat, ndërsa SPAK-u heton, lekët zhduken. Rrugët, SPAK-u heton, lekët zhduken, shqiptarët lënë jetën të. Parqet fotovoltaike, SPAK-u heton dhe këta majmen. E të nderuar qytetar, ky është një bilans që duhet ta kishit dëgjuar ditën e njëjtë në sallën e parlamentit. $0,5 miliardi na kanë kushtuar institucionet e drejtësisë së re, e pas kësaj fature të majme, shqiptarët kanë të drejtën legjitime të dinë se çfarë financuan me këto para. Bilanci është aty dhe është i pamëshirshëm. Dosjet trashen e plaken, buxhetet shtohen, përgjegjësit mbrohen, korrupsioni lulëzon e në kulm të hetimit të tij, SPAK-u flegjum, por parat nuk kthehen kurrë. Hajdutët nuk ndëshkohen kurrë. Organizata kriminale vijon të qeverisë e pashqetësuar. Si ka mundësi që edhe pas $500 milion nga paratë e taksapaguesve, roja flet gjithmonë në të njëjtën orë kur hyn brenda hajduti? Se kjo të nderuar qytetar nuk mund të jetë më rastësi. Kjo tashmë është shndërruar në një bashkëtesë të lumtur. Kjo është në fakt dhe arsyeja përse ne nuk do të heshtim kurrë. Nuk do të lodhemi dhe nuk do të tërhiqemi kurrë, sepse betejë jonë është vetëm për të rrëzuar një qeveri e cila në fakt i ka rrëmbyer shqiptarëve besimin dhe shpresën se ky vend një ditë do të bëhet. Dhe betejë jonë për të rikthyer shqiptarëve besimin se ligji dhe e drejta janë më të fortë se pushteti nuk do të ndalet në asnjë moment. Organizata kriminale që qeveris vendin mund të ketë fituar kohë, por jo pafajësinë. Sa më gjatë të shtyhet drejtësia, aq më e rëndë do të bëhet fatura. Dhe ato faturë këtë herë nuk do ta paguajnë më qytetarët shqiptar. Ju faleminderit.